kërkuan të rrisin dozën e simbolikës me firmën e tyre në oborrin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, por asnjë nga marrëveshjet nuk e bën këtë takim historik e aq më pak vizionar. Për dy ish ministrat e jashtëm, Kastriot Islamin dhe Aldo Bumçin, asnjë këndvështrim tjetër nuk mund të jepet mbledhjes së dy qeverive më 11 janar. Pra, nuk është një ngjarje e veçantë, është një takim i rradhës midis dy kryeministrave, siç ka ndodhur shpesh. Madje edhe nga pikpamja e dimensionit nuk ka të rëndësi siç mund të ketë takimet që kanë ndodhur në momentin e pavarësimit të Kosovës, të çlirimit të Kosovës, apo madje edhe të rrugës rëndësishme të kombit. Kërkojnë, domethënë, të bëjnë spektakle që ose t'i vendosin në të njëjtin dimension si lidhja e Prizrenit, ose të ngacmojnë patriotët me një gjatësi të valet caktuar dhe ndërkombëtarët me një gjatësi valet tjetër. Atëherë, nëse ke bërë këtë zhurmë të madhe nga ana propagandës dhe simbolikës, cilë është vizioni? Aty nuk kishte vizion, kishte marrëveshje dhe punë përditshme. Nuk u desh një mbledhje tillë sipas Aldo Bumçit që të bëhej projekti më vizionar mes dy vendeve, siç është rruga e kombit, dhe që nuk është i vetmi. Pra ne investuam gjithçka, krahasim me buxhetin e Shqipërisë, rruga e kombit ishte një projekt shumë ambicios dhe po njëta gjë më e lehtë nga ana inxhinierike, por po aq ambicioze dhe sa i takon pjesës Kosovës. Pra ky është një projekt vizionar që nuk fliste për rrugën e kombit dje dhe sot, por flet çfarë do sjellë dhe për dekada që do vinë. Një projekt i dytë, abetarja, një komb, një abetare. Ku fillon gjizet vedia kombëtare, gjithçka, gjuha dhe gjithçka tjetër. Asgjë kundër takimeve të tilla, por asgjë nuk nisi nga zero, siç kryeministri Rama serviri në fjalën e tij. Deri tani janë mbi 90 marrëveshje të firmosura mes dy vendeve. Nuk mund të thuhet që fillohet për herë të parë kur ke gati 100 marrëveshje në marrëdhënien Shqipëri-Kosovë. A ka nevojë që ato marrëveshje të përditësohen, të rifreskohen? Po. A duhet shtohen fusha tjera? Absolutisht po. Në vitin 2013, shkëmbimet tregtare të Shqipërisë me Kosovën janë 7 fishuar krahasim me 2005-ën. Shkëmbimet njerëzore janë 10 fishuar në dy anë të kufirit. Kush i solli këtë ndryshim radikal? Kush e solli? E solli rruga e kombit. Sipas Islamit, të dy vendet kanë nevojë për veprime konkrete për integrimin euroatlantik, më shumë se për fotografit të cilat po përdoren për interesa politike nga Thaçi, që është në fund të mandatit, dhe Rama, që ndonë së është në filim të ti, nuk i ka punët mirë, brenda dhe jashtë vendit. Se jam i sigur që rast tjetër do shkojt bëhet një fotografi tjetër në Vlorë për të reguar që 100 vjetori i dytë fillon me një qeveri të dytë të Vlorës e kështu me radhë, këto nuk i shërben, unë jam i sigur që këto nuk do mbeten në histori. Dhe me që nuk folën për Maqedoninë e Malin e Zi, nuk kishim pse të flisnin as për luginën e Preshevës, të paktën jo me shifrat që folën. Çdo tentativë për ta bërë të ngjashme lidhjen e Prizrenit, vetëm se i jep atij më shumë kundërshti, dhe kundërshtit erdhën nga Maqedonia, erdhën nga lugina e Preshevës, kur u shpall dhurata me 100 mijë euro, domethënë shqiptar të luginës në Zvicër replikuan me këtë gjë. Ose do kemi një marrëdhënie të qartë Shqipëri-Kosovë dhe të bëjmë gjithçka për të nxitur këtë, por fshirja e Preshevës më duk e pavend, aq më tepër, më atë shumë as pak serioze, të turshme. Kjo është vetëm shija e ditëve të para, deri në mbledhjen e radhës në Vlorë. Përmirësimi i saj është në dorën e Ramës dhe të Thaçit. Të mirë të dyja qeverive.